Kjo është, por në dijenin time, për flitet që ka drejtues të tjerë policie edhe në hierarki edhe më të lartë se ky Bistri. Pra, po që... Që janë në hetim në këtë dosje? Po, që janë në këtë dosje, në dosje po flasim në këtë, në këtë loj materiali që ka ardhur. Në këtë loj materiali që ka ardhur. Në këto komunikime, në këtë komunikime. Kjo është lajm, i mirë. Aty kishe edhe vetë, me një fjalë ka, dhe vetë Spaku ka thënë që ka ndalë dhe zyrtarisht që ka, me një fjalë, këto. Në disa media kemi parë, dhe thënë, edhe emrat të tjerë zyrtarës të cilët me një fjalë, të policisë që janë përmëndur nga personat që janë të arrestuar sot. Mund të ketë dënoj gazetarë, se shudi, e tjera. Pra, kjo është ajo, tani do shoshite njëra dhe do shojmë se ku si që shtek, më kuptonë, por unë do ndaloj shajt pak, sepse më bën shumë përshtypje kjo historia këti Bistrit, Olti Bistrit. Po ta shohësh, kush është ky njeri? I vën në një sektor, i vën në një sektor, në kryet një sektori, ku së pari i prishet punë Spakut. Pra, kush e vuri këtë njeri? Operacionet e policisë, që sigurisht kanë... Kush e vuri këtë njeri, që së pari punë i prishet Spakut? Pse e vun aty? Po ta shohësh me shumë kujdes, është një njeri shumë pran politikës, është kushuri i Bashkim Finos, shumë i afërt, i ti, ka bërë një karrierë të çuditshme dhe shumë korruptive në polici, ka qenë shefi krimeve i dyshit, shefi krimeve i dyshit, në 2007-ën, kur ka ndodhë një incident që e bërit famshëm. Ka rrahur Kiri Ajdarin, djalin Azim Ajdarit, me një dhunë që nuk ishte, si tu është, e argumentuar. Dhe për këtë është hetuar nga provoria. Si te i kalim i asaj, si tu është, sa të lejon të ligji për të ushtruar dhunë të një qytetar. Karamuco, të dëgjojmë, të shohim, sa të mbaroj Fredi nëse ke diçka për të shtuar. Ideja është që ky dhe u hetua në 2007-ën për këtë punë. Ky njeri, si që duket, sa duket, sa i mirë të ahirit, ju duk shumë hero, ju duk shumë trim. Më kupton dhe e merë dhe e fut në situash i shtronë karjerën. Një nga, pra nga sa kemi mbledhur, një nga historit më interesante të këti është kur ka qënë shef komisariati në Pogradec, në vitin 2016 që mbush Shqipëria me drogë. Në dijenin time dhe kjo shumë e sakt, ven këto të shërbimit kontrolit brëndshëm të asaj kohë dhe filmojnë Pogradecin e mbjell me kanabis. Pjesë të filmimeve ishin parë, dukesh si kur kanabis ishte det. Pra kamera, edhe pse ishte zgjeruar, fokusuar mirë në një fush të madhe atje dhe kthej nga gjitha anët, ajo nuk kapte një objekt të ndryshëm përveç kanabisit. Det. Njësh me horizontin. Det. Pambarim. Po, dhe, ç'ndodh? Lëviz, pra, kjo vete qohet, për ndjekje penale, tjera, tjera, dhe si, e disi përfundon, e gjitha i det përfundon me 20 rënj bimësh dhe një person të akuzuar. Ka që kokoshi një thel, sepse në atë konë që fëse mba një mëndë edhe provat, edhe provat u dojgjën në laboratorin e kriminalistikës, me tonelata të kanabisit, sepse ishte shtetin mes në këtë sërë. Razgjarë nga elektriju. Ky personaj, me i fjalë që ka qenë dhe drejtor në Lezhë, pra ka pas një karrierë shumë të fort, të e shumë të... Aktualisht, qëfar detyre mbante, Olton Bistri? A ishte pra shefi operacionales. Dhe me thënë, edhe aktualisht ishte në pozitën e shefit të operacionales. Dhe qëfar ndodhë, që ko se ka histori më të më... Diku 3-4 dit apo 5 dit para se të arestoja të e heqin. Në mos gaboj, zyrtarisht një afër para arestimit, a është shkarkuar nga detyra. Nga pozicioni i shefit operacionales. 2 dit në basë shkarkimit e ka... Transferuar në pozicionin e specialist. A i e bën një për specialist të thjesht. Dhe 2 dit, pra ku ka qenë e hënd, mund tjetë shkarkuar të zënë për premë të në tënën, a i bën një kërkes për doreqe nga policia. Tani, pikpytja e madhe është pse e hoqen nga shefi operacionales. Thua mund ka të lidhje me këtë dosje? Me dijenin? Jo, unë mendoj se ka lidhje me këtë, që të bëj një ndërë që ikë, është duku. Për mendimin tim, më kupton? A i thjesht se do këtë kuptuar se sa shpejt do gëdasi Spaku. Mund këtë menduar që këta do më gëdasin pas një muaj. The mund. Nuk e dim. Nuk e dim, sigurisht. Por, këtë pjesë tani, këtë pjesën e këti, që bënde kytë operacionalja, kemi quar ustajin për ta bërë. Kemi zjedhë një minister, shumë pabesushëm, që do bej pjesën që deri dje bënde Bistri për mendimin tim.